Elhamdu lillahi rabbil alamin O salatu o salamu ala rasulillah Falenderimet i përkasin në vetëm Allahu të madhuruar Kryu e së të gjithsis Pa që Allahu dhe bekimet e ti i qofshim i profetin ton Muhammed në lejtë selam Dobi madhështore Thot saadi pas të meditimit në argumente dhe letzimit në tërsi të tyre, dola në përfundim se lutjet, e thkarët, shprehe që përmbajnë lavdërim dhe madhërim për Allahun, që mëse shumë ti imi të urdhuruar të themi, janë në gjashtë, ashtu si shkanë ardhur në kuran dhe sunet. Këto gjash lutje që do të përmënd, konsiderohen si arma më e fort, dhe më efikase në luftën tënde të gjatë kundër shqetësimeve, stresit, mërzitjes, ankthit, dhimbjeve, sëmundjeve dhe gjunaheve. Lutja dhikri i parë. Dërgimi i salavateve mbi të dërguarin e Allahut. Lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të. Përmbaju kësaj gjatë gjithë ditës. Lutja dhikri dhikri i dytë shpeshtimi i thënjes estaghfirullah o allah më fal kërkon nga allah të të ndihmoj që kohën e lirë ta kalosh me istighfare o allah më fal lutja dhikri i tret ya ja dhal jalali wal ikram shpeshtimi i këtij dhikri mund të konsiderohet prej suneteve të braktisura edhe pse i dërguar i allahut lavdërimet dhe pa që Allahu të qofshin mbi të, na ka porositur duke thënë: "Shpeshtoni sa më shumë thënien ya ja dhul jalali wal ikram." Sa më shumë, sa më shpesh. Profeti lavdërimet dhe pa që Allahu të qofshin mbi të, i veçoi këto dy emra të Allahut sepse përmbajnë kuptime shumë të veçanta dhe të mëdha. Ya ja dhul jalali nënkupton në o ti që zotëron madhështin për sot smërin dhe madhërin. O el ikram në në kupton o ti që zotëron dhenjen dhe bujarin. Nëse zhytesh në kuptimet e këtyre dy emrave, dhe, dhe, dhe të kuptosh se ti në të një të lavdëron dhe lutësh. Dhe të kuptosh se ti në të një të nko, lavdëron dhe lutësh. Imaginonë nëse thua shdo dit një qindherë ja edhe lë sigurisht që Allahu do të gëzohet me ty. Dhe nëse thua 100 herë ul ikram, Allahu e nje nevojën tënde dhe ai do ta përmbush atë. Lutja dhikri i katërt. La hawla wala quwata illa billah. Nuk ka ndryshim dhe fuqi vetëm se me lehen Allahu të madhëruar. Me këtë fjalë i dërguar i Allahut lavdërimit dhe paqja e Allahut qofshin mbi të ka porositur shumë prej shokëve të tij dhe ka quajtur një prej thesarëve të xhenetit. Nëse do t'i përmbash gjithmonë shpeshtimin e thënies la haula wala quwata illa billah, do të gjesh si ndihmë prej Allahut, ato që do të habisin prej butësisë, mirësisë dhe të mirave të tij. Lutja dhikri pest. Lutja e profetit të Allahut të lartësuar Yunusit, lavdërimi i Allahut qof mbi të. La ilaha illa ant. Subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Me të vërtet, askush nuk meriton të adhurohet për veçteje. I pastër je nga çdo emet dhe un jam prej atyre që kanë bërë patrësi vetes. Kjo lutje i mposht mërzitjet dhe sjell gëzimën në zemër. Lutja dhikri i gjasht. Subhanallah Elhamdulillah La ilaha illa Allah Allahu Akbar I lartësuar dhe për thëmeta është Allahu i madhuruar Falenderimet i përkasin vetëm Allahut Askush nuk meriton të adhuruar me të drejt vetëm se Allahu i madhuruar Dhe Allahu është më i madhi Mësoj edhe praktikoj këtë regull I dashur vla Ajo që bëndobi dhe që jep fryte në lutjet, e thkarët dhe rukjet, është kur ato bëhen me insistim, shpeshtim, përsëritje dhe meditim. Në varësi të shpeshtimit të edhkarve, të Allahut, do të arish dashurin e ti për ty. Në varësi të insistimit të në lutje, do të zbresë për gjigja. Në varësi të shpeshtimit dhe të japi ndikim rukja shëriatike në zhdukjen e shejtanve, dhe largimin e elmeve të smirës. Elus Allahun e, Allah e madhëruar të na bëj prej atyre që i përmban këtyre gjashtë dikreve. Walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah.